Unë jam i bindur që nesër kur shkojt votohet ka për të marrë shumë vota se sado që presim. Ça hanet jo? Mësoj që nuk e kemi, e pra. Shiko si e shikon. Ha, më thuaj tani. Më lere muzikën në sfond. Më thuaj tani Elisa, kush nuk do shikon të këtë foto, nuk do mendonte që është pikërisht kjo e favoritja, mund të ishte favoritja e Ramës. Prandaj në zhdashni ora më njerëzit kapen në momente të posaçme kur janë në tryezë afër fotografi, është vetëm efekti i fotografisë dhe po e them që emrat që janë diskutuar sot në kryesinë e Partisë Socialiste, dhe po e them përfshirë edhe emri i zonjës Bregu, sepse nuk është më sekret, është një sekret publik po, tashmë, sepse ishte e propozuar dhe me emrin nga zonja Bregu, ishte dinjitoz edhe i vlefshëm për president të Republikës, ama ka një proces që unë e kam konsideruar dhe e shoh sepse jam pra, kam qenë pre mënyra si e shikon ama Malindën Elisa nuk ka ndonjë gjë të veçantë. Nuk komentoj mbi shikimet edhe implikimet tjera. Aty është mbledhja e komitetit të integrimit. Është mbledhja e komitetit të integrimit. Dhe kur je me persona pranë, patjetër që do i shef. Ska gjithë keqe këtu. Elisa dhe Kulla nuk e shofin me këtë sy, unë nuk e di pse kam dënë sa shof me një sy tjetër. Mënyra se si e shikon Curi. Shiko, është e njohur që Rama i jep shumë rëndësi dimensionit estetik të bashkëpunëtorëve të tij dhe sigurisht që asnjëherë nuk e ka fshehur qoftë me fjalë ose me lëvizje, edhe me vepra. Dhe me vepra, faktin që zgjedh njerëz të bukur në pozicione të larta. Kështu që patjetër dhe nuk ka dhënë gjë të keqe. Është shumë e mirë, më nuk po paraqitojmë. Dikë me një lloj ëndjeje. Ah, bravo. Nuk ka asnjë gjë të keqe.